الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلندرم الله جل شانه باشا دندريمة تي شوفشن بمحمد صلى الله عليه وسلم فميلا شوكت ذا تجيثا تاشن ديكي نروغن تي ديري نديتا اجوكيمت سوتشت ديتا ماذا مسلمانت نديكي اوزي من البروفيت صلى الله عليه وسلم ذا دالين اجروشن نكتديت الله سبحانه وتعالى اشبطوي موساين ذا بوبولن تي ذا فندوسي فراونين ذا وشترين تي dhe kjo ishte arsyeja që profeti sallallahu alaihi wasallam e agjëroi dhe urdhëroi muslimanët në atë kohë që ta agjëronin këtë ditë. Pra në shenjë falënderimi ndaj Allahut subhanahu wa taala për këtë fitore të madhe që i dha Musait alaihi salam kundër armikut faraonit. Cilat janë mësimet dhe dobit që nxjerrim pikërisht për ndodhinë e madhe të kësaj dite? Ne e dimë se dita e Ashurës, dita e 10 e muajit Muharram, lidhet ngusht me ndodhin e Musait alayhi salam. Se si Allahu xhalleshanuhu e shpëtoi atë nga faraoni dhe ushtria e tij. Se si Allahu xhalleshanuhu e shpëtoi nga tirani më i madh i kohrave. Dhe se si Allahu xhalleshanuhu e nxorri atë triumfues pas gjithë kësaj sprove të madhe që kishte ai bashkë me bani Israilit. Prej mësimeve që nxjerrim nga dita e Ashuras është se Allahu xhalleshanuhu i përgjigjet lutjes së atyre që u është bërë padrejtësi, qoftë dhe pas një far kohe. Allahu xhalleshanuhu kur flet për lutjen e Musait alayhis salam dhe Harunit, thot fela yu'minu hatta yarau al'adab al'alim. Musa dhe Haruni u lutën duke thënë: O Zot, shkatërroje pasurinë e tyre dhe ngurtësoj zemrat e tyre që të mos besojnë derisa të shijojnë dënimin. Pas kësaj, Allahu xhalleshanuhu çfarë tha? Tha: "Qale qad ujibat da'watukuma." Tha: "U pranua lutja e ju të dyve." Është thënë se mes këtyre dy lutjeve, ose mes lutjes së Musait dhe Harunit alayhis salam dhe përgjigjes së Allahu xhalleshanuhu ndaj lutjes tyre, ka zgjat 40 vite. E megjithatë Allahu xhalleshanuhu i është përgjigj. Pra, Allahu subhanahu wa ta'ala i përgjigjet lutjes së atij që është bo padrejtësi, qovë dhe pas një farko. Si që ndodhi me Musën a.s. Allahu ju përgjigj lutjes ti dhe thuët se ka zgjat 20 vite pranimi lutjes e Musës a.s. Bindja ndaj urdhrave të Allahu xhalleshanuhu duhet jetë pa kundërshtim. Allahu xhalleshanuhu të urdhëron për diçka, ti nuk duhet fillosh dhe thuash: O Zot, pse më urdhërove? Çfarë ke dashur me këtë urdhër që më ke bërë? Cila është urtësia? Jo, Allahu xhalleshanuhu të urdhëron, ti thu: Semi'na wa ata'na. O Zot, dëgjuam dhe respektuam. Dhe ky është çelësi i suksesit. Ky është çelësi i fitores. Bindu ndaj urdhrit të Zotit xhalleshanuhu dhe lëre çështjen në dorën e Allahut dhe do ta shohësh me sytë tu atë çfarë të gëzon. Allahu xhalleshanuhu thot: "Wa awhayna ila Musa an adrib bi 'asaka al-bahra fanfalaq." Thot Allahu xhalleshanuhu dhe ne i shpallëm Musait: "Çelloje detin me shkopin tënd." Dhe ai u hap. Nuk tha Musa alayhis salam: "O Zot, po pse ta qëlloj me shkop? Po çka urtësi e ka ky qëllimi me shkop? Çfarë vlerë do të ketë nëse unë do ta qëlloj detin me shkop?" Jo. Allahu i tha: "Qëlloje me shkopin tënd detin." Ai e qëlloi. Ju bind urdhrit Allahu xhalleshanu dhe deti u qan mes. Kjo është detyra jote. Ti përgjigjesh Allahu xhalleshanu atëherë kur të urdhëron. Pastaj leje suksesin dorë të Allahu xhalleshanu. Leje se çfarë do të vijë më pas në dorë të Allahut xhalleshanu. Tiranët do të kenë përfundim të kesh. Do të shkatrohen dhe për këtë nuk ka dyshim. Shpejt ose vonë. Fundi i tyre do të jetë i pashmangshëm. Prandaj mos e ngarko veten tënde duke prit fundin e tyre, duke prit shkatrimin e tyre. Ti prekupohu me atë çfarë urdhërohesh prej Allahut subhanahu wa taala. Kjo të duhet ty. Nuk të duhet se kur Allahu xhalleshanu do ta shkatroj tiranin, do ta shkatroj zullumqarin. Kjo nuk është pjesa jote. Pjesa jote është të veprosh me atë që Allahu xhalleshanu kërkon prej teje. Tjetrën leja Allahut subhanahu wa taala, sepse fundi i tyre është i pashmangshëm. Shkatrimi i tyre është i sigurt. Allahu xhalleshanu thot, i është drejtu Musait dhe Harunit duke i thënë: "Festeqima wala tattabi'an nisabila alladhina la ya'lamun." Çndroni të dy në rrugën e drejtë
Dhe kur se si, mos ndiqni rrugën e të paditurve. Pra puna juaj është që të qëndroni të pashmangshëm, të paluhatur në rrugën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe mos ndiqni kur se si rrugën e atyre që janë të paditur. Në një mëngjes të vetëm, Allahu Gjellëshanuhu e shkatroi tiranin më të madh të kohrave. E shkatroi atë dhe ushtarët e tij. E shkatroi atë dhe ndjekësit e tij. Allahu Gjellëshanuhu i shkatroi ata dhe shkatrimi ishte i pashmangshëm. Dënimi ishte i dhemshëm, ishte i shpejt dhe ata asqe e qonin në përmend. U erdhi i papritur, sepse Allahu Gjellëshanuhu kur e shkatron një popull, shkatrimi i tij dhe dënimi i tij është shumë i shpejt. Fa akhadnahu wa junudahu fa nabadhnahum fil yam. Ne e morëm ata me dënim bashkë me ushtrinë e tij dhe i hodhëm që të gjithë në det. Allahu subhanahu wa taala e mbyti faraonin në det bashkë me ushtarët. Prej mirësisë së Zotit Gjellëshanuhu, pra kur Allahu Gjellëshanuhu ja plotson mirësinë robërve të tij, është kur ju mundson ta shikojnë me sytë vet fundin e zullumçarit. Faraoni ishte zullumçar, ishte tiran, dhe Allahu subhanahu wa taala e shkatroi ata. Po prej mirësisë së plot që Allahu Gjellëshanu u bëri Beni Israilve, është se ju mundsoj atyre ta shikonin me sytë vet se si do të fundosej faraoni, si do të mbytej faraoni. Thot Allahu Gjellëshanu: "Wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun." Kujtoni se si e qam detin e ju shpëtuam, ndërsa në pranin tuaj i fundosëm njerëzit e faraonit. Ju e patë me sytë tuaj, ishit prezent, e patë se si Allahu Gjellëshanu e shkatroi këtë zullumqar të madhë. Dhe kjo është primirësive të mdhaja të Allahut subhanahu wa ta'ala. Allahu Gjellëshanu me fuqinë e ti absolute, me pushtetin e ti absolut, ndryshimin e bënd të menjëhershëm. Ndryshimin e diçkaje e bën të menjëhershëm. Çfarë thot Allahu subhanahu wa taala? Wa awrathna al-qawma alladhina kanu yustad'afuna masharika al-ardi wa magharibaha. Popullit që deri dje ishin të shtypur dhe ishin të dobët, u bën të mundshme që ta trashëgojnë tokën. U bën të mundshme që të jenë ata të parët, sepse Allahu xhallashanuhu e shkatroi faraonin. Dhe në vend të këtij shkatrimi u dha pushtet atyre robërve që deri dje nuk ishin të pushtetshëm dhe nuk ishin të fortë në tokën e Allahut subhanahu wa ta'ala. Wa damarna ma kana yasna'u fir'aun wa qawmu. Nërsa atë që bënte faraoni dhe populli i tij e shkatëruam në themel. Gjurmët e zullumqarit mbeten për të qenë mësim për ata që vinë më vonë. Allahu xhallashanuhu e shpëtoi trupin e faraonit me qëllim që të mbetej si mësim dhe si këshill për të gjithë ata tiranë që do të vinë më vonë, për t'ju treguar se fundi i tiranisë dhe i zullumit nuk është i largët dhe se ai është fund i vërtet dhe do të ndodhë patjetër. Allahu Gjellëshanuhu, pasi që e shkatroi faraonin, tha: "Feljome nune gjike bi bedenike li tekune li men khalfe ke aje." Sot do të shpëtojmë vetëm trupin tëndë që të bëhesh mësim për ata që vinë pas te. Musa hidhet në lum, Jusufi hidhet në pus, pastaj rrotullohen gjërat dhe fundi i takon njerëzve të devotshëm. Fundi u takon njerëzve besimtar. Allahu Gjellëshanuhu e bëri sebeb Musain, i cili para disa kohësh u hodh në lum nga frika, e hodhi nëna e tij në lum nga frika e tiranisë së faraonit. Kalojnë ditët, kalojnë vitet dhe i bëhet sebeb që në përmjet ti Allahu Gjellëshanu ta shpëton të një popull dhe ta shkatron të tiranin më të madhë të asaj kohë. Jusufi a.s. hidhet në pus dhe më vonë kalojnë ditët, kalojnë vitet dhe i bëhet a i njeriu i mirë që do t'u jep të ushim vlezërve ti, popullit ti, dhe do t'udhisht të një popullit të tërë nga skamja për t'i shpëtu të gjithë ata nga skamja e asaj kohë. E pra, kur Allahu Gjellëshanu dëshiron që diçka të jetë në kujdesin e ti, ajo gjë rritet, ajo gjë kultivohet në nëmbikëqyrjen e Allahut subhanahu wa taala, dhe fundi u takon njerëzve të devotshëm,
i lutemi Allahu Gjellëshanu që të nabëj për atyre që përfitojnë nga këto mësime dhe nga këto dobi dhe këshila, wa akhru da'wana, en ilhamdulillahi, rabbil alamin.